Bizneset që shkelin regullin për mos lëshim të kuponit atimor për herë të dytë nuk do të mbyllet aktiviteti për 30 ditë, nëse ata paguajnë brenda këti afati, gjobën e vendosur ku përfshiet edhe tatimi me kamat vonesën. Qeveria ka dorzuar nuk u vend, për e klijshmë për procedurat atimore, ku përfshiet edhe këndryshim. Më herët për mos lëshim të kuponit atimor për herë të dytë, ligji para shikon të të mbyllet për 30 ditë aktiviteti, dhe t'i vje e gjobë në shumë 50.000 lek biznesit. Nisma, ka si synim që puna e bizneseve të mos blokohet, duke shkaktuar më te i dëme në si përmarjet e tyre dhe humbje të vendeve të punës, pas krizës që ka kryuar pandemija gjatë këtyre muajve të vështirë. Gjatë verës së vitit që lam pas, qeveria shtoi kontrolit në zonat bregdetare për të kontroluar bizneset nëse jepnin kupon apo jo, por situata e shkaktuar nga pandemija e ka këthyr pas qeverin, duke zbutur sielin me biznesin dhe duke letësuar masat për të.